Vendimi i qeverisë për rritjen e pensioneve që pritet të hyjë në fuqi muajin e ardhshëm cilësohet si një rritje e papërfillshme nga vetë pensionistët, në një kohë kur çmimet kanë përsosur rritje në të gjithë artikujt, shtresa më në vështirësi mbeten pensionistët, të cilët kanë edhe nivelin më të ulët të ardhurave. Gazetari Euronews Albania bisedoi me ta në Shkodër, ndërsa ata e cilësojnë rritjen e fundit tallje dhe qesharake. Zezajon, po çfarë rrit pensioni? U fol me 8.6, e shkoi 4. Çfarë pensioni është ndonjë? Çfarë më rrit unë? Më rrit 4.000, 5.000 lekë. Më rrit më tepër. Po janë rrit. Çdo ushtim është rrit. Imagjinoje, një tub më nënos 500 lekë, a turbi më i madh. Dy fije më nënos. Bishtoj 4.000 lekë. Ku është ngjendja e pensionit më bën? Çfarë rritje pensioni? 1.000 lekë. Sa është një din vetë ai se sa më duhet. Një sa duhet deputetëve, e mësuesave, një ashtu më duhet edhe mua. Edhe u ha si deputeti e si mësuesi. Shkëlqyshme, ku ka më mirë se kja. Kja është talje prej shtetit për shtet, prej majmunit. Në kene politikën të paft, nuk janë gjende me në menazhu vendin. Që për shumë duhet me pa, gjithmonë pa bilanci, eksport-import. 1 kg domate e ka shku 2500 lek. Pensionistët shpresojnë që minimalisht pensioni i tyre të arrijë 30.000 lek në muaj, ndërsa shpresat më shumë i kanë tek fëmijët për përballimin e ilaçeve dhe jetesën e përditshme.